Qilli Bashkiak uron klubin futbolit Vllaznia përfitoren në klasikën e Superligës. Të gjithë si sportdars, jemi entuziast për këtë fillim të madh të sezonit. Qilli Bashkiak njëkohësisht shpreh keqardhjen për situatën e krijuar në administrimin e brendshëm të klubit të futbollit Vllaznia. Zoti Naku, administratori i shoqërisë, ka dhënë ndërheqje të parëkushme, duke krijuar sërish një vakum leadershipi dhe probleme organizative. Ky administrator, cilë administratori me parëshëm Zoti Lici, i cili nuk po paraqite në dëgjesëm firma nga Qilli Bashkiak në mbledhjen e tetorit 2020, duke cënuar në këtë mënyrë një organ vendimtar si pushteti lokal. Një organ i cili jo më larkë se 5 muaj më parë zbardhi strategjinë e privatizimit të shëndetshëm të klubit të futbollit Vllaznia. Ashtu siç e kemi thënë edhe më përpara, problemi i kësaj shoqërie është organi ekzekutiv i bashkisë, i cili për një dekadë e ka kështëpërdorur për motive elektorale apo për çoka strukturat e kësaj shoqërie tregtare dhe duke lënë në rënje të lirë informimin ndaj publikut, i cili me të drejtë pret që në krye të jetë një president që Vllaznia ta kthejë te fitimi i trofeve atë shumë të munguar. Përsa e përket situatës organizative dhe tagrave të sponsorit, çdo gjë është e parashikuar në ligj dhe në këshillin dhe në statut. Këshilli Bashkiak është pronari i vetëm i klubit të futbollit Vllaznia dhe përfaqësuesi i autorizuar nga Këshilli Bashkiak është kryetari i bashkisë. Kështu që të gjitha përgjegjësitë e drejtimit derisa të zbardhë vendimi i gjykatës administrative dhe tagrat e asamblesë përgjithshme duhet të mbesin aty. Kjo nuk është hera parë që krijojnë situatet e tilla penalizuese për mirëqenien e klubit, por urojmë që të jetë hera fundit që biznese, akademik apo ish sportist të nderuar të qytetit të gjeten para absurditeteve procedurale, shkak i vendimmarrjes së keqe dhe i kontratave jo korrekte. Këshilli Bashkiak angazhohet të siguroj që klubi futbolli Vllaznia do të ketë një privatizim të shëndetshëm ose në të kundërt një administrim serioz sa të jetë në pronësi të publikut.